Portuam në informacionet më lartë në Kosovë, ka një rënje të ndjeshme të rasteve të reja me COVID-19, kjo të pak të referuar shifrave të ditëve të fundit. Situatën atje ne do të diskutojmë me doktor Sali Ahmetin, specialist i smundjeve infektive në Kosovë. Doktor, mirëmbrëma, faleminderit që jeni me ne. Mirëmbrëma. Tashmë me lehtësimin e masave, duket sikur të gjithë po marrim frymë lirisht, apo jo, si duket situata në Kosovë? Gjithsesi tek ne situata është më relaksuese, me qenë se numri i rasteve që ka fillu me ra në njërë të ndjeshme, ne në edhe ditë që në fundit kemi veç një rami të ndjeshme të numri të rasteve. Sot për shemë ne kemi pas vetëm nga mostrat të testuar, ka rezultu një rast pozitiv, ndërsa tjera gjitha kanë qenë negative. Numri i rasteve që po shërohen është dukshë më i madh. Në këtë jetë ditë në fundit, për ditë kemi pas gjithmonë numër matë matë të rasteve të shëruara në raport me ato të konfirmuara. Sot kemi pas 28 raste të shëruara. Deri dje ne kemi pas dikon një 561 raste të shëruara. Rrëth 271 raste janë ende aktive dhe kemi edhe 12 pacient të cilët janë në trajtim spitalor me gjendje ende të rëndë, por me gjithatë të menaxhueshme, dhe unë besoj që duke përjashtuar një rast që është në një gjendje më kritike, rastet tjera janë premtuese se edhe ato do të shërohen dhe pas disa ditësh mund të rikthehen në shtëpitë e tyre. A shihet, doktor, një gërshetim i COVID-19-s me gripin sezonal si kërcënimi i radhës, çfarë masash duhet marrim ose çfarë kujdesi duhet tregojmë? Kemi 3 muajt e verës përpara në të cilat besoj pothuajse gjitha vendet do të bëjnë një lehtësim të masave të izolimit. Po çfarë duhet presim? Ne kemi filluar dhe ne t'i kemi këtu prej 4 këti mujt, të kemi masa lehtësuese, drejtim televizis, hapjes e disa dyqaneve dhe bizneseve të vogla. Realisht këtu e edhe shofë që edhe qytetarët njëtë ma të relaksum dhe ma të lirë, si do që othë mendoj se edhe këtu ditë spaku po flasë për të ne, duhet të kemë kujdes në respektimin e disa prej masa në njërë të veçanë, distanca sociale ndë duhet të respektohet, ikja nga grumbullimit e të prume në masë, me gjithë se ndë ka ko kur mund të kemi ndo një numër të rasteve, me gjithë atë e unë nuk parashikoj që ne do të kemi ndo një shpërthim të madhë të rasteve, apo ndo një valë epidemike të re, kështu që ne unë besoj se do të përmbyllim këtë situatë jo shumë gjatë për disa ditë, ndërsa sa i përket stinës e vjeshtës, po ne mendoj se ne mund të kemi edhe një valë të re të koronavirusit, respektivisht të COVID-19, si dhe që ofë mendoj se ajo valë edhe nëse shfaqet ajo dhe tjetë pa tjetër valë ma e putë për disa faktorë, për faktin se virusi është në natyrën e viruseve që në kote upin virulencën e tyre. Ky virus në vjeshtë do tjetë pa tjetë një virus me një agresivitet, me një fuqi ose forcë ma të paket në raport me valen e partë epidemisë ti. Populata nuk do tjetë ashe receptive, respektivisht ajo do të fiton një imunitet të masës kolektive të sajnë dhe pa diskutim edhe mjeket kanë bo një përvojë, më mendoj të ashtë në menagjimin klinik të tyre dhe në parandalimin edhe qytetarët, në respektimin e këtyre masave. Gjitha këto bashkarisht do të qojnë që ne do të përbalëm në qëfar do forme malje. Sa i përket gripit sezonal, mund të rishfaqet, është në natyren e gripeve sezonale që në të shfaqin ndryshime genetike të pak të aftuj se gjdo vit, por ma tepër të në gjdo dhe vit, dhe nëse ne duhet të kujtojmë në një nishtë në vitin 2009, që janë veç 10 vit, 10 vite që mund të pritit ndo një ndryshim genetik ma i madhë dhe një shfaqe ma agresive e epidemisë gripit sezonal në vitin e arshë. Doktor, një kuriozitet, çfarë do të ndodhë kur në Kosovë ose në Shqipëri të ketë 0 pacient aktiv? Zakonisht si pas parametrave epidemiologjik, 28 ditë nga 0 i rastit aktiv, atër mund të konfirmohet mbyllje epidemisë
për virusin e caktuar, në këtë rast me koronavirusin. Ndërkohë në shumë vende, gjithnjë më shumë po flitet për testet serologjike, po kryen edhe në Kosovë ato? Ende jo. Testet serologjike unë besoj se presin këto ditëve, ato të kemi dhe të bojmë ekzaminimit me ato teste. Testet serologjike pa diskutim se kanë një rëndësi më atje për tash epidemiologjike, respektivisht për me bo hulumtimin për personat që kanë kalu ose kanë kriju imunitet nga ky virus. Shpresoj që do t'i kemi ditët e ardhshme dhe do të bëjmë hulumtimin në këtë drejtim. Dua t'ju pyes për diçka tjetër. A janë raportuar në Kosovë raste me COVID-19 që datojnë më herët se sa muaj mars, pra pak a shumë Kosova dhe Shqipëria rastet e para i kanë raportuar pra njëra tjetrës, si në kohë, pra në kalendar, në muajnë mars. Megjithatë, ditët e fundit në Shqipëri ka mjek, ka radiolog që punojnë me imazhet e pacientëve, të cilët pretendojnë se koronavirusi COVID-19 ka qenë i pranishëm të paktën në muajin janar në Shqipëri. Po, i kam edhe në këto informacione dhe i kam pa ato publikimet e kolegëve nga Tirana. Koronavirusi një veçantë tjetër e ka pasë në aspektin klinik. Nuk ka pasë ndonjë shenjë klinike shumë specifike me cilën ke mujtë të dallosh nga smundjet tjera respiratore. Në mënyrë të veçantë nga virusi sezonal. Me qenë se një manifestim klinik shumë të ngjajshëm. Dhe ne për këtu në Kosovë, ne që kemi pas rastet e gripit sezonal duke fillu nga janare, dhe kemi disa rastet e cilat kanë pas manifestimi klinike gripoze, shenja shumë të ngjajshme edhe me koronavirus, por që në testet për virusin sezonal kanë rezultue negativ. Të shofim nëse ne kemi ato mosta të rrugtura, sigurisht që kështë me qenë mirë edhe ne ti testojnë për mundësin e koronavirus. Po, cili nga testimet e tregon, doktor, pra faktin se kur është infektuar pacienti, është testi serologjik, apo jo? Testet serologjike, po, më barë që farë mosë të rashtë të rrujtëna, por, apo nga cila mosë të rështë marë, testet serologjike të regojnë për kontaktin e ma pashëm të një pacienti me këtë virus. Ndërsa këto testet aktuale që i bëjmë, ato janë testet genetike dhe që të regojnë për pranim aktuale të virusit në mostrat e testuara. Po, me gjitha të edhe testi serologjik ka një hapsir gabimi, pra, që edhe i mund tjetë falës në informacionin që për cilë? Mund kjetë, nështë apo, si do që ofta ato mundën, gjithmonë jënë të mundëshme nëse cilëme në dodë një përqindje shumë të vogël, mundësit e gabimeve, por nënë besoj që këto është problematike virologëve dhe mikrobiologëve që të kene konsiderat gabimit e mundëshme dhe pa diskutim që ato do të mere në konsiderat. A këshiloni ju dhe kolegët tuaj, doktor, tani me lirimin e masave të izolimit, pra zhvillimin e më shumë testeve, a është e nevojshme kjo në këtë situatë që po në afron? Është nevojshme, mendoj, është nevojshme nëse jo për diçka tjetër edhe për çështje të hulumtimeve shkencore, që sa më tepër ne të njohim virusin, aq më lehtë, aq më mirë do të jemi në gjendje të përgjigjemi në situatat edhe ma të këqia të vëmë, edhe në planifikimet ma të ashprat e ti, kështu që ne duke bo testimet e tila, ne s'paku është mundur që të dhjetë sa është imuniteti i masës kolektiva, apo sa populata ka arë në kontakt me këtë virus, dhe naturisht nga këto do të rjedhën sigurisht edhe përfundime e rëndësi shkencësore të cilat do të qojnë në masa ma të mirë fjellëta qoftë ato mbrojtëse, qoftë kurative, qoftë terapeutike. Ndërkohë, strategjia e testimit në Kosovë, cila është, kujt i ofrohet, kush i nështrohet procesit të testimit, pacientët me shenjat forta klinike, apo jo? Gjithë pacientët e cilat kanë manifestime klinike të rrugëve respiratore, dhe gjithë personat e kontaktit dhe personat e dyshuar të cilat mund, në qëfar të variante, mund të jetë të dyshuar për mundësin e prekjes nga këj virus. E qartë. Doktore, unë me falenderoj për këtë biset dhe informacionet që përcolët. Që ofshet me nderit.